Juela, ndiz mikrofonin. Shumë dje Kristi. Ha? Ishte i mërzit shumë dje. Kristi. Në gjë, ishte lojtar i mirë. Ha. Kishte shumë më logjik se këta që janë këtu. Mua Rogertit na pëlqente shumë. Kishte shumë më logjik se këta që janë si shahen rrinë 85 vjeç e bëj ashtu. Po. Budalliqe. Se ta të njëjtin muhabet kanë, 43 vjet, 55 vjeç, 53. Po, kishte logjik Kristi. Shumë i mirë. U dukte negativ kur shikoje, po kur fliste kishte më logjik se këta. Shumë më zgjut. Kristi Më inteligjent. Edhe edhe në logjikën e tij shumë i drejtë. Paktën familje kështu nuk prekte. Jo. Ta caronte, por mu s'më ka caru, nuk më bo muhabet me to, po nuk më ka caru, po puna që Gjina, ishalla është mirë. Po, ishalla, hmm. nuk ka për Inteligjent, kishte sense of humor kur flisje me të. Rëndohesh psikologjikisht këtu, Alessi, unë jam rëndu shumë psikologjikisht, e kupta? Do me thënë, tani unë ndihem shumë e dobët, Po, psikologjikisht ke idiot, më rritë të prekin budalliqe. Oke, loja lojë, po të prekin budalliqe. Po. Po aty pra. Sha tipi ti ti 53 vjeç, po, po sa ka babën? Sa këto budalliqe? Kot më kot. 53 vjeç, po më thonë mua se hajde hiqi bluzat i thom dalë mirë. Shif bëre historinë time. Mu kur bëjnë kështu. Pasi kush është 50. Mu kur bën Mateo kështu, mu Mateo s'më duket i vërtet, në to ofendime. Po lëne më janë fëmijë. Ai buz qumsht. E di ku ai, ai mori shumë vëmendje vetëm me Brikenën. Kokës i zhapil. Me Brikenën mori vëmendje. Që në publiku shqiptar është tu pa një djalë që shkon mrapa një vajze me këmbgulje. Po këtë zhapil dishe si lacë. Unë pra ne i thash, je servil i fansave, se e dun ma shumë fansat këtë gjo se sa ju dy. Hidhet Brikena në pishinë, hidhet dhe Mateo. Tash një djalë normal, e shef se në pishinë, për shembull, ja bën ndryshe. Do të bëj thotë unë dhuratë ty kurs kuzhine, shko më mos u merr me dhurata me mu, merr me dhurata me i tjetër, jo me mu. Qa po të duhen dhuratat Juelës? Janë shumë të rikët moshë sot, këtë ditë e nuk stërvisin trupin një menjen. Nuk di me po një argument. Ja ka thënë një një gjë të bukur, i ka thënë s'ke shumë përvojë me vajzat ti. U shu po aty. E fiku. Kishe s'ke, tha, duket tha se s'ke përvojë me femrat, tha. I erë një muj e ka pas me mirin, janë nxite jetën vetë ofendime, ofendime. Ha? Me mirin. Kush o miri? Miri. Mirin tim, po? Mateo e ka pas me mirin shumë. Mbaroi loja me Mirin, e ka nis me Tanin. Rogertin mu. Vendos mikrofonin. Këtu. Kush o këtu, kush o këtu, kush o këtu. Alesio, rregullo mikrofonin. Ti e din? Kush o këtu, O zot, kush o s'mune mas këtu. me knu tani. Ha? S'mune mas me knu, Alesio, se kam pas kollun. Para se mu më bo zani kështu kisha shumë koll para dy ditësh. S'mu nalte kolli. Edhe kam frikë se jam ftoft tu nejt me ato balerinat, tu nejt me ato këpucët e hapura jashtë shumë fresk, ftofesh nga kamët. Ore nuk më vjen marrë me gatu këtu. Është gjë e tmerrshme. Nuk më vjen bar të gatuj këtu. Nuk më vjen o Alessio. Nëpër duar. Unë te shpia disa shpejt jam për shumë nëpër duar kështu. Me gatimet, italiana ma. Dhe të gatuj për, për një orë për 50 veta. Të gatuj. Po. Pas, me pas, o, kjo është e ke. S'më vjen këtu. Bën e, e tmerrshme, bën Tan Kola analizë për mu, e tmerrshme. Ky s'di nga lidhet gomari, e lidh gomari nga bishti, ky bën analizë për mu, është kulmi, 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 kulmi. Ti pra që nuk kanë marrë... Po pra, jo pa institucioni shtetëror që s'ka marrë ty në punë. Hajde! Po! Gimbo! Tualetet! Urgjent! Lideri i dështuar, në momentin që njerëzit tu nuk bëjnë punët, lideri ka për detyrë të mbajë pastër shtëpinë. Ti lideri i dështuar duhet të pastrosh shtëpinë urgjent. Është direkt kafe Rogertit dhe mirë të Ore direkt kafe, re, kafe mirë dhe Rogertit. Brikena u Pet kafe mirë dhe Rogertit dhe po presim një. Brikena mbrëm u trondit sepse tha Kafe, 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 se do të lëm pak shi. Shpejt. Dje, Brikena Ore shpejt ke panaku. Brikena Brikena ke dera re. U trondit kur e mori vesh shpejt se tha vërtet. Shpejt, me vrap, me vrap zar. Hajde zar atje. Vërtet, Zar ke panaku. Vërtet, Brikena tha. Unë tash budalla që jam Po unë. pret Rogerti, Budalla që jam Po unë. pres Rogerti që Që do trafi re. Kët, Po budalla, kush do është trafi Mateo për Rogerti, mua? re. Për Do derisa trafi ajo Rogerti, deklaron budalla. që unë nuk Mos kam e bën asnjë lloj kafe. kimie, asnjë lloj gjëje me Mateo. Përderisa unë s'kam Urgjent, asnjë lloj kafe, kimie, hajde, shpejt, asnjë lloj hajde, gjëje zar, brapa me meje, Mateo, hajde, shpejt, se brapa. do të jetë Mateo i Hajde, preferuar. hajde, shpejt, Ciao, mirupafshim. hajde.